para kameres nuk duan të flasin, as të lavdrohen, por kur bëhet fjalë për baklavan, gratë kërqovare janë të papërtuara. Në prag të bajramit të madh, kanë përveshur mëngët dhe të hollojnë petët. Baklava bën çdo qytet, thonë zonjat Nikoqire, por çdo vend ka traditën e vet të përgatitjes. Sekreti shpesh qëndron tek përgatitja e brumit. Në traditën kërqovare, receta është ruajtur dhe trashëguar ndër breza. Duhet mill, qumsht e vesh të pije, tregojnë zonja duke formuar gogla të cilat lihen 3 orë për të ardhur. Pas të hollimit bëhet gati për vendosje në tepsi. Për mbushje, arrat e grira janë të domosdoshme, një petë të holluar, një shtres arra. Pjesa më e vështirë është prerja, që do shumë kujdes dhe vëmendje. Piqet për gati 2 orë me shumë kujdes që të mos teprohet me pjekje. Sherbeti është marifet më vete që do kohë të mësohet. Pas më shumë se 6 orëve, baklavaja kërqovare është gati ndërsa do të shërbehet për mysafirët ditën e Fitr Bajramit. Është delikatese mrekullueshme, thon prapa kamerës zonjat e shtëpisë, por ankohen se gjeneratat e reja shumë pak din ta përgatisin këtë ëmbëlsirë tradicionale, ndërsa më lehtë u vjen që ta blejnë të gatshme.